Ju përshëndesim nga studio e Fax News, jemi së bashku me të ftuarin në studio me regjisorin Robert Budina. Përshëndetje zoti Budina, mirë se erdhët. Mirë se vjen. Në studio kemi në studio veçanërisht sot për të diskutuar pas vendimit I cili është dhënë nga Europa Nostra, organizata që merret me trashëgimin në Europë, e cila e cilëson Teatrin Kombëtar si ndërtesën ose si trashëgimin kulturore më të rrezikuar në Europë, e para në listë. Do doja të ndaleshim tek ky vendim I organizatës Europa Nostra si fillim. Në fakt, I pari në listë renditet për faktin e rendit alfabetik, por edhe për rëndësinë, sepse ne kemi kontakte më private me drejtuesit e Europa Nostrës, cilët na kanë siguruar që Teatri Kombëtar, për vlerat që ka dhe për protestën e madhe që është bërë, është këputur nga projektet e tjera dhe me siguri që do të jetë në listën finale të 7 projekteve që do të deklarohet zyrtarisht në mars të vitit 2020. Pra Teatri Kombëtar, edhe në këtë listë të 14-ave, të 14 projekteve, 4 janë shkëputura dhe teatri është në këtë 4-she. Por për vlerat e protestës, vlerat arkitektonike të trashëgimisë, sipas deklaratave nga brenda të përfaqësuesve të Europa Nostrës, është shumë I shkëputur nga projektet e tjera, madje këtë supremacie kanë pranuar edhe vetë projektet që aplikojnë për të shpallur në listën finale të 7 monumente vendodhjeve më të rrezikuara në Europë. Ju kuptoj, dhe sa e rëndësishme është kjo, pasi nëse flasim për teatrin, ka një protestë e cila ka vjuar për muaj të tërë, mund të themi edhe vitet tani. Dhe sa e rëndësishme është kjo, ky vendim I cili vjen pikërisht në këtë moment. Është shumë I rëndësishëm, kam përshtypjen për faktorin e brendshëm, për ne të gjithë qytetarët, që nëse ti ke një kauzë drejt këmbgul, je aty për herë, nuk ka asnjë mundësi që të mos e fitosh. Shembulli I parë për shoqërinë shqiptare. E dyta, ne kemi luftuar kundër interesave miliardëshe që do të mbilleshin në pronën publike të Teatrit Kombëtar. I kemi ndaluar arrogancën e pushtetit, kemi ndaluar shkeljen e kushtetutës dhe kemi qenë një grup I cili nuk ka luftuar me forcë, ka luftuar me fjalë, ka luftuar me kulturë, ka luftuar me art, ka luftuar me shfaqje teatrale. Ky është një sukses edhe më I madh. E treta që është shumë e rëndësishme, ne arritëm, sepse kryeministri gjithmonë e ka gjetur mbështetjen tek votat abuzive që I ka marrë njerëzve, dhe ka thënë nuk kanë vota dhe do ta shënd, dhe një lloj indiference të komunitetit europian në lidhje me çështjet që ata I cilësojnë të brendshme të Shqipërisë. Çfarë bëm ne? Duke ndikuar ke Europa Nostra, ne ishim një delegacion që shkuan në Paris me Kreshnik Mergjani, Lida Miren dhe Cecilia Plasarin, që u takuam me përfaqësuesit e Europa Nostrës. Ne lobuam që ata ta fusnin teatrin në listën e tyre. Pra, ne arritëm të sensibilizonin dhe faktorin europian që ky teatr nuk është në rrezik vetëm si trashëgimni, po vën rrezik dhe demokracinë shqiptare. Ky është një fakt shumë I rëndësishëm që ata e morën parasysh dhe tani Europa Nostra, duke qenë se mbështetet nga bankat më të mëdha europiane, ato që lëvizin kyçin ekonomik të gjithë botës, I japin mbështetje këtij projekti. Pra Europa Nostra do ndërhyjë në Këshillin Evropian, në Parlamentin Europian, që të ndërhyjë ke qeveria shqiptare, që të ndalojë këtë masakër. Dhe kjo nisi vetëm nga një grup artistësh, aktivistësh, qytetarësh, cilët duan trashëgiminë, duan kulturën dhe duan demokracinë e vendit tyre. Prandaj kjo fitore është e pastër, nuk është e përlyer në kuptimin partijak. Sigurisht ne kemi patur mbështetjen e pjesës së shëndosh opozitës, e cila ka qenë gjithmonë aty, por kurrësesi askush nuk ka dalë që të thotë që kjo është një fitore e një partie të ndryshme. Kuptoj që në nisje ka qenë teatri mbi gjitha. Teatri mbi gjitha dhe një fitore segmenteve të shëndosha edhe socialiste dhe demokrate dhe të verdhë dhe të kuq. Dhe të shoqërisë. Dhe të atyre që janë ekstremist në krah të ndryshëm, të gjithë kanë qenë aty sepse sipër këtyre ishte arti, ishte teatri dhe shembulli I parë që ndodhe tillë. Nëse e sheh në kauza të tjera, gjithmonë janë përçarë sepse dikush ka dashur të thotë që është fitoria ime. Nuk është fitore vetëm artistëve. Artistët pa qytetarët nuk do bënin asgjë. Artistët pa aktivistët që janë përplasur në kauza të tjera nuk do bënin asgjë. Artistët pa mbështetjen e pjesës më pozitive të politikës aktive, të opozitës, nuk do bënin asgjë. Artistët pa mbështetjen e institucionit të presidencës, që e firmosi, sepse duhet kesh partner një institucion të vendit, nuk do bënin dot asgjë. Pra ishte një sensibilizim që ka përceu partitë, ka përceu njerëzit, ka përceu interesat e ngushta, sepse
ne do këmbgulin fort që asnjëri nga ne mos ketë akses dhe të përfitojë nga ky projekt. Nga ky projekt duhet fitoj Shqipëria, duhet fitoj njerëzit. Dhe trashëgimia jonë kulturore. Dhe trashëgimia jonë. Asnjëri nga ne nuk do të jetë pjesë e projektit. Do që ky projekt të përfundohet dhe të gjithë marrin një shembull të pastër të një fitore qytetare, që unë gjykoj se është më e mira e 30 viteve të fundit. Ju tha që një grup artistësh keni udhëtuar drejt Parisit në mënyrë që të bindni përfaqësues të kësaj organizate që ta përfshin aty teatrin kombëtar. Sa e vështirë ka qenë kjo për ju si grup artistësh dhe sa punë është dashur për të mbritur deri aty, pasi nuk besoj që ka qenë e thjeshtë. Ka qenë më e thjeshtë, do ta shpjegoj pse, sepse në Europa Nostra, në Këshillin e Europa Nostrës, është një zonë që quhet Lida Miraj, një specialiste e shkëlqyer e trashëgimisë kombëtare, e cila kishte lobuar përpara dhe kishte folur shumë për teatrin kombëtar. Dhe kur ne shkuam, ata ishin shumë të sensibilizuar për këtë histori, por natyrisht që veçuan prezencën tonë aty, sepse ne udhëtuam në Paris me donacionet që kanë dhënë pensionistë që marrin 50 euro në muaj, që shkuan fjetëm ke miqtan në Paris, burpoqëm të kursenim sa më shumë, në mënyrë që të kishim mundësinë për të bërë një përfaqësim dinjitoz, por ne u nisëm nga kjo mbështetje që na dhanë këta, dhe atje ja shpjeguam këtë fakt atyre dhe ata u prekën shumë, sepse thash më parë, një çështje është që ti duhet të ketë vlera arkitektonike dhe trashëgimisë, por çështja tjetër më e rëndësishme është protesta që e mbron këtë, dhe protesta që mbron teatrin kombëtar është absolutisht unike, sepse ka një vit e 9 muaj që zgjat, një vit e gjysmë për ditë, nga 17 korriku 24 orë, 24, mbas 24 korrikut përplasjes me policin, është marrë në administrim godina e teatrit kombëtar, janë bërë shfaqje nga Shqipëria, Kosova, Austria, Italia, Franca, Gjermania, Amerika, dhe teatri kombëtar ka marrë një vlerë europiane tashmë me këto shfaqje dhe jo thjesht kombëtare. Gjithë kjo pasqyrë, ata i bëri që thanë, madje dhe njerëz që kishin projekte të tyre thanë nuk do votojmë projektin ton, do votojmë tuajin, sepse ju keni një kryeministër që po ri me çekiç, me sopat t'i bjeri teatrin kombëtar. Ne duhet ta ndalojmë për t'i dhënë një shembull, për ta bërë shembull Shqipërinë edhe në vendet e tjera europiane, nëse dikush tregon një arrogancë të këtij lloji. Përsërit veprimin e tij. Pra, u bëm bashkë njerëzit e kulturës, i dhanë dinjitet artistit. Unë këtë e shoh si fitoren më të madhe, ne nuk duhet lëmë më politikën e mbrapsht që ta përdori kulturën apo gjithë sektorët e shoqërisë për interesat vetat. Profesionistët duhet ngrihen, duhet kenë kurajon dhe të vendosin ata, jo të vendosi thjesht politika. Politika është një amalgam, një kimi që i bashkon gjithë faktorët, po jo më shumë se kaq, që të vendosi dhe si duhet zhvillohet vendi pa profesionistët. Kështu që ne këtë punë e bëm them me shumë pasion dhe këtu janë përfshirë edhe mbase njerëz që nuk kishin sot. Mund ta vëmë diskutim pjesën e pasionit për një veprim tjetër. Pa diskutim, po desha të përmend të gjithë ata faktorë që kanë luftuar shumë, unë natyrisht nuk do bëj emra se me siguri që do lë dikë jashtë, por janë të përfshirë që dhe para 20 vitesh kur u bë kjo protestë kundër këtij kryeministri që në atë kohë ishte ministër kulture, kjo protestë nuk ka ndaluar në 20 vjet. Është një protest nëse do e bëja në kuptimin e legjendave shqiptare me Përbindçin, me Dragojin e Zi, që del nga deti, që është kryeministri, dhe Gjergje Lezalia që lufton me të dhe që e mposhtë ka 20 vjet dhe ai është përfaqësuesi i një pushteti të errët që nuk ka ndaluar kurrë së dashuri për të përfituar nga prona publike. Jam i lumtur që ne, jo unë, absolutisht nuk dua të jem në asnjë vend, por të gjithë bashku duke u nisë para 20 vjetësh deri sot të ndaluan. Ju kuptoj, ne në fakt përcollëm thelbin e atij vendimi i cili është dhënë nga Europa Nostra, por ka diçka akoma më konkrete referuar atij vendimi? Atëherë ka këtu sigurisht ka një gjë konkrete, ata vënë në pasi shoh që është një dokument. Jo, ka shumë dokumenta. Është deklarata jonë që është e bazuar mbi deklaratën e tyre, është deklarata e tyre në shqip, është deklarata e tyre në anglisht, është dhe çfarë përfaqëson Europa Nostra. Dhe si e cilësojnë ata teatrin kombëtar, ata e cilësojnë teatrin kombëtar me vlera të jashtëzakonshme, që është një hapësirë kulturore që nuk duhet shëmbur, shumë të veçantë, dhe që ka pasuruar shumë protesta e njerëzve, që ka kthyer një kuvend të shqiptarëve, dhe që mënyra se si ajo do restaurohet
është Europa Nostra ngre një strukturë me specialistë të cilët i sjellin në Shqipëri, kontaktojnë me pronarin e godinës që është në këtë rast Ministria e Kulturës dhe i gjejnë gjithë lehtësirat kësaj ministrie që t'i sigurojnë fondet, ku duhet të aplikojë, si duhet marri, në mënyrë që të ketë kosto shumë më të ulta ose as pak për shtetin shqiptar. Dhe natyrisht nxit specialistët më të mirë vendas dhe tuaj që të marrin pjesë e këtij projekti dhe është ajo që udhëheq projektin. Ato që fitojnë, ato 7 vendet më të rrezikuara, me të cilave është edhe Teatri Kombëtar. Dhe Teatri Kombëtar, Europa Nostra i sjell një strukturë të gatshme që e këshillon se ku duhet shkojë dhe supervizon të gjithë projektin. Pra, shanset për të abuzuar janë zero, sepse gjëja kryesore është restaurimi i Teatrit Kombëtar dhe risjellja e tij në atë fuqi që ka pasur që në momentin që u bë dhe që merr një vlerë për gjithë shoqërinë shqiptare, sepse është përfaqësuesi i kulturës, po dhe historisë që ka ndodhur në qendër Tiranës dhe në atë teatr, jo vetëm në lidhje me kulturën, por edhe me gjëra tjera që kanë ndodhur aty. Siç bën Europa në përgjithësi, po dhe bota për monumentet të kulturës dhe trashëgimisë. Veçanërisht kur kanë një rëndësi të veçantë, siç është Teatri Kombëtar, të cilin ne referohemi. Në fakt kjo është një pikë shumë interesante, por si do të veprohet tani, pasi siç ju e thatë, duhet një propozim tek Ministria e Kulturës në mënyrë që të ndjek të gjithë hapat që i ndjek Ministria, meqenëse ajo është edhe posëdhuesja e Teatrit Kombëtar. Mendoj se fillimisht duhet qeveria urgjentisht duhet të rigjet nga ligji special për shërbim e Teatrit Kombëtar, ligjin e famshëm Fusha që pastaj e tërhoqën, që bën disa ndryshime se shkelte më së e para duhet të riqen nga ajo. Gjë që politikisht është një humbje katastrofike dhe nuk e di se do e gjenë kurajun ta bëjnë këtë apo jo. Ai është një hap i dytë, mbasi Teatri Kombëtar të shpëtoj nga këto kthetrat e ligjit special, duhet po themi të shpallet monument kulture, pastaj të futemi në fazën tjetër të ndërtimit, po fillimisht duhet ndalojmë fadromat që janë nisur drejt Teatrit Kombëtar. Kam 2 vjet që janë nisur në kuptimin simbolik flas, sepse fadromat nuk kanë guxim të vinë mes Tiranës dhe të shëmbën një teatr ku po bëhen shfaqje. Është e pamundur se artistët punojnë dhe artistët nuk janë të armatosur, janë të armatosur me ide, të pasur me shpirt, me pasion, me dëshirë dhe sigurisht janë shumë progresist se 2 politikanë që janë lidhur me 2 kriminalë që kanë ca lekë dhe duan me mbjell parat e drogës. Nuk janë të humbur në çdo lloj kuptimi fizik, shpirtëror si duan. Pra, fillimisht duhet ndalojmë këtë, pastaj duhet kalojmë fazën tjetër, që mbasi të shpallet në mars, që Teatri Kombëtar është në shtatçe, fillojnë, do vi Europa Nostra, do vinë dhe përfaqësues shumë shpejt, do vinë tani në Teatrin Kombëtar. Dëshira jonë është t'i ftojmë të bëjmë një natë turni tret me ne, që të kuptojnë se çdo të thotë si e kemi rujt ne, se ne rrim turni tret. Të kuptoj dhe nëse propozoni diçka të tillë, nuk besoj se nga natyre mund të ketë mos pranim pasi. Pa diskutim, janë shumë të lumtur, sot kemi pasur një kontakt të vazhdueshëm me anë zonjës Lida Miraj me ta, me zëvendës presidentin ekzekutiv, i cili thoshte jam shumë i lumtur që arritëm në këtë pikë, që arritëm i dham protestës tuaj edhe në Europë. Do bëjmë ç'është e mundur, do vim shumë shpejt në Shqipëri dhe ideja jonë është që ne, duke nxitur Europa Nostrën, do kërkojmë të shkojmë në Parlamentin Europian, të mbajmë fjalën tonë aty, të sensibilizojmë Këshillin Evropian dhe Parlamentin Europian që të ndalojë qeverinë shqiptare me ndihmën e Europa Nostrës, sepse Europa Nostra ka përfaqësuesit e vet të trashëgimisë në Parlamentin Europian. Dhe këta, kur ne ishim në Paris, i takuam dhe i sqaruam. Dhe zonja që ishte përfaqësuese e Europa Nostrës në Parlamentin Europian u prek dhe i dolën lot nga syt kur kuptoi se çfarë ishte të bërë për ta mbrojtur atë dhe që aty ne ja propozuam dhe tha kjo është një ide e shkëlqyer, ju mund të vini të flisni në Parlamentin Europian që të ndikohet ke qeveria shqiptare për ta ndaluar këtë plan ogurzi. Kështu që në bashkëpunim me ta ne do shohim dhe këtë mundësi në mënyrë që të shkojmë në Parlamentin Europian dhe ta çojmë larg zërin e kulturës shqiptare dhe trashëgimisë shqiptare dhe kjo politikë mbrapsht, jo vetëm e këtij krahu, por çdo lloj krahu që mund të mendojë se nesër mund të abuzojë me trashëgiminë, të marrë parasysh dhe të vendosin specialistët që dim nga kultura dhe jo politikanë. Ju kuptoj, por sigurisht që mbetet edhe pyetja se sa qeveria jonë do të jetë e gatshme që dëgjojë fjalën e europianëve, pasi
ne shohim që politika jonë përgjithësi dëgjon politikanët atëherë kur ju bie për shtat ajo të cilën shprehin. Nëse është e kundërta, pastaj ka epitetet ndryshme, ka mënyra ndryshme se si mund mos e përfillin. Ndaj të njëjtin shqetësim me ju, aq më tepër kur faktori politik ndërkombëtar, burokracia flas e Europës, është e interesuar për një stabilokraci false në Shqipëri. Pra, nëse do e zbërtheja më thjesht që ju ta kuptonit, është që këta njerëz që vinë dhe përfaqësojnë komunitetin evropian nuk janë të zgjedhur nga vendet e tyre. Janë thjesht të emëruar. Njerëzit e zgjedhur në vendet respektive, në parlament, aty flitet e vërteta për Shqipërinë. Kurse këta të burokracisë janë për të mbajtur raporte korrekte me vendin. Pra nuk ndryhen në punët e brendshme. Ama nëse pyet Gjermanina, duhet futet Shqipëria në Europë, ai parlamentari gjerman thotë jo, sepse ka korrupsion, ka këtë dhe unë se mbaj do më kurris. Nëse pyeten të dërguarit më pas, ai që ka marrë votat e popullit ti ka përgjegjësi. Ky që është i emëruar thotë Shqipëria të futet, po të shikojmë, po të bisedojmë. Pra jemi në këtë nivel. Ne tani po shkojmë direkt ke të nominuarit dhe të votuarit dhe po i kërkojmë që Shqipëria të jetë pjesë dhe të bëhet pjesë integrale duke shpëtuar këtë monument dhe duke u futur me anë të kulturës në Europë. Sepse ne jemi fut teatri, flas arti shqiptar, ka kohë që është fut në Europë, kinemaja është fut në Europë, sepse ne punojmë në bashkëprodhime me tuajt me miliona euro kontrata dhe na njeh gjykata, po themi, e Parisit. Edhe financiarisht jemi futur. E vetmja që s'është futur është politika, sepse do të abuzoj, do të korruptoj, do të bëj. Pra, do ta kemi këtë luftë. Por sigurisht, siç kemi mbijetuar 2 vjet, ne do ta fitojmë edhe këtë luftën tjetër me politikën për ta detyruar përfundimisht të thotë që dështoj, po të marrin përgjegjësitë. Këta njerëz që arritën deri këtu, të sulmonin një godinë tillë me vlera të tilla, duhet marrin përgjegjësitë kosto edhe politike nesër. Kështu që përderisa jam rritëm deri në sot që kemi një aleat kaq të madh, është një lajm që po del në të gjitha vendet e Europës, në gazetat më të mëdha. Me çfarë mjeti do vinë ta shëmbin Teatrin Kombëtar ose minimumi do bëjnë sikur s'na dëgjojnë. S'mund të bëjnë dot. Se mund vinë nesër një komision nga Trashëgimia Europiane dhe tulet edhe ti kërkoj atyre të reagojnë. Dhe ata nuk kanë shanse të mos reagojnë. Nuk kanë asnjë shans, sepse Presidenti Europa Nostras, Herman Parzinger, është në rangun e një kryeministri e Europian të trashëgimisë. Nuk mund të bësh sikur nuk e dëgjon atë. Do ta dëgjosh patjetër. Mos them që mund ta thresim, ta ftojmë, të vi, takohet me kryeministrin dhe të shohim çfarë do thotë kryeministri. Thotë që nuk e dija, nuk e bëja, sepse kështu ndodh në gjithë kur ishim në Paris, po ju jap një detaj. Ne u takuam me një gazetar dhe prezantues televiziv shumë të njohur, i cili është pjesë e Europa Nostrës dhe merret me trashëgiminë dhe është këshilltari i presidentit Macron. Ai loboi për ne dhe në librin që kishte shkruar, bëri një dedikim së bashku për të mbrojtur Teatrin Kombëtar të Shqipërisë, është urgjente. Dhe ai ndërhyu po atë javë tek presidenti Macron. Kështu që lëvizja për ta eliminuar këtë projekt të qeverisë politik për të shëmbur Teatrin Kombëtar, se është politik dhe shumë interesante. Ata me politik duan ta shëmbin, njerëzit na thonë mos e mbroni ju me politik. Me çfarë ta mbrojmë? Përderisa ai me politik po e shëm dhe voton në parlament. Pra, dhe politikisht, ndërkombëtarisht, ne kemi hyrë shumë thellë. Dhe kryeministri sigurisht nuk e ka këtë forcë të kundërvihet këtyre njerëzve me këtë autoritet në Europë, qoftë edhe pse Teatri Kombëtar është një pronë shqiptare dhe ai ka votat, por ai duhet të dëgjojë zërin e trashëgimisë europiane ashtu siç bën në gjithë Europa. Sot ishin dhe ka 13 projekte të tjera si ne, që dhe ato rrezikojnë të shëmben nga qeveritë përkatëse, por natyrisht që lufta aty është shumë e thjeshtë, sepse fiton qytetaria, fiton dialogu, ndërsa në Shqipëri duhet të rish 2 vjet rrugëve dhe edhe të përballesh me llumin dhe baltën e tyre, talljen e tyre për një dëshirë kaq të thjeshtë qytetare. Sigurisht që të rish 24 orë 24 me secili nga ne minimumi një herë në javë është rri gjithë natën aty, të tallesh me këtë energji është cinike, është në të keqen e tyre, jo tonën, sepse ne e dimë se po e bëjmë. Nuk do fitojmë thjesht teatrin, ne duhet fitojmë i çik më shumë se teatri. Dinjitetin, kulturën dhe vënien stop të abuzimit politikës që bëjnë sikur janë perandor, jo vetëm për trashëgimin, por edhe për çështje të tjera politike.
njerëzit duhet të mësojnë të kërkojnë llogari. Kjo është shumë e rëndësishme. Ju kuptoj, në fakt, mbase gjërat të cilat kanë ndodhur në vend, ngjarjet të cilat kanë ndodhur në vend, mund ta kenë larguar vëmendjen paksan nga çështja e teatrit. Flas për qytetarët e thjeshtë, por që do doja dija se si ka vijuar, pasi vijojnë protestat çdo natë, vijon siç e thatë ju edhe qendresa 24 orëshe e artistëve, të cilët ju artistëve që keni zgjedhur atë mënyrë për të mbrojtur teatrin e gjithë shqiptarëve, që siç e thatë ju, nuk është thjesht teatr, nuk është thjesht godin, por që mbetet më shumë se sa kaq, mbetet një rezistencë e popullit shqiptar ndaj politikës që vazhdimisht cënon vlerat e saj. Sigurisht, edhe krijon probleme të rënda. Nuk di t'ju them, teatri e vuri vetën në provë, ose qendresa e teatrit më mirë, e vuri vetën në provë në ditën që ra tërmeti. E para sepse teatri rezistoi fizikisht dhe drejtori i Institutit Ndërtimit dikur pati thënë që me tërmetin më parë do shëmbet, pastaj nuk u shëm në 4 tërmete, pastaj ai lajthiti do më fali që e them këtë tha, nuk thash për tërmetin, thash që po fryu një herë do ta çojnë ndajt, e ndroj, do më thënë, i reziston tërmetit, po jo erës, dhe jo vetëm fizikisht, por dhe simbolikisht me anë qendresës tonë i rezistoi sulmeve të qeverisë. Dhe vuri vetëm provë ditën që ra tërmeti, pasi ne me propozimin e avokatit Adriatik Lapaj, që tha, po sikur ne të presim ndihmë aty. Dhe po, ashtu siç ka ndodhur në fakt. Ca shifra, shumë shpejt do bëjmë një deklarat me shifra konkrete të donacioneve që u dhanë nga njerëzit për ata dëmtuarit nga tërmeti dhe të ushqimeve që erdhën dhe të njerëzve që vinin aty dhe i kërkuan të shkruanin emrin për ndihmat që po jepnin, për parat që po jepnin, por në global bëhet fjalë për rreth 90 ton ndihma për rreth 100 e ca fshatra që i kemi shkelur ne dhe jemi fut shtëpi. Vetëm ditën e parë nuk patëm mundësinë, se si ishim të organizuar, se kuptonin dhe kush vinte kërkonte ja jepnim. Ditën e dytë që të maksimalizonim ndarjen e ushqimeve, kemi shku shtëpi duke e pa se kush ka nevojë dhe shpërndarjen gjithmonë nën sugjerimin e Adriatik Lapajt, shpërndarjen e kontanierëve për të zvendësuar shtëpinë në mënyrë të shkurtër, derisa të ndërtojnë shtëpitë e tyre, 7 kontanierë dhe e ndërprerën, sepse ne nuk kemi as shoqat, as organizat bamirëse, ne ndërtuam një frym, një shembull që duhet ta ndjekin tjerët, nxitëm qeverinë që të bëjë si ne, të shkojë shtëpi në shtëpi, apo organizata, apo individ që kanë para. Duke ofruar një model, se si mund të veprojë. Dhe veproni kështu. Dhe ne e ndërprem, kemi 4 ditë që e kemi ndërprer, sepse ndryshe do dilnim sikur e bëm protestën që të vinë na japin ca ndihmë, se nuk shkon si koncept. Ndaj e ndaluam dhe vazhduam protestën tonë, se ne jemi më të vlefshëm në protest se sa në një strukturë bamirëse. Dhe besimi që treguan shqiptarët, teatri jo vetëm e vuri në provë veten me tërmetin fizikisht që nuk u rrëzua, po dhe simbolikisht që shqiptarët i besuan. Gjithsesi, edhe ne njerëz jemi, që ne të fitosh besimin, duhet fitosh 20 kauza të tjera, jo thjesht teatrin. Duhet jemi pak më të qartë në këto, kështu që ne, pra sa kishim dorë, u përpoqëm të japim modelin tonë dhe këtë e bëm me zemër të pastër dhe e bëm sepse absolutisht do përfitojmë. Duke kriju këtë model, nesër nuk do t'i lëmë vend njerëzve cilët vinë në politikë për të përfituar diçka. Duhet vinë në politikë njerëz cilët e marrin në dorë përgjegjësitë e vendit dhe jo sigurojnë veten e tyre. Me punë mund ta sigurosh veten tënde. Gjithsecili nga ne ka këtë mundësi, po jo me abuzim dhe me vjedhje. Ky model mbase ka ardhur dita që duhet i pritet një herë mirë me sopat, mendoj unë, konceptit të abuzimit kur janë pushtet. Unë ju falenderoj shumë, zoti Budina, ishte vërtet kënaqësi t'ju kishim sot në studio. Faleminderit juve. Shikues nderuar, kemi mbërritur në fund të bisedës ju. Faleminderit për vëmendjen, edhe së bashku përshëndetemi këtu.